Të shtimat kruajtje të syve dhe rrufa shtuar ndjeshëm tek shumë qytetar ditëve të fundit nuk është rastësishme. Me ardhjën e pranverës shumë qytetar nisin të përjetojnë simptomat e alergjisë. Mjekja alergologe Holta Duda në një intervistë dhënë për RTSH Shkodra shpjegon se nga se shkaktohen alergjitë, të cilat mund të vinë nga pluhuri ose poleni pemve. Simptomat e para që shfaqen në stilen e pranverës janë kryesisht rrufa, shenjat e rrufës, me teshtima, me kruarje të hundëve, të syve, skuqje të syve. Nga njëherë pacientat kanë edhe kruarje të veshëve dhe të komplet zonës së qelëzës. Mund të manifestohet edhe me koll, me vështirësinë frymarrje në rastin e pacientëve që kanë dhe probleme me rrugët e poshtme të frymarrjes. Një pjesë tjetër e simptomave që mund të shfaqen mund të jenë edhe me alergji të lëkurës, me disa elemente në ngjyrë të kuqe të ngritura mbi lëkurë, të cilat kruhen shumë. Edhe këto janë pak a shumë ato simptoma cila duhet ta orientojnë pacientin që të kërkojnë ndihmë mjekësore. Po në periudhën e pranverës tipike është alergjia nga poleni I barërave, I barishteve. Por patjetër që janë edhe polenet e shkurreve apo polenet e luleve të pemëve. Simptomat e alergjisë stinore zgjasin për një periudhë të gjatë kohore. Ka një sezon, po patjetër, sepse poleni ka një pik të lulë të përqendrimit të vet në ajër, në pik në vet në ajër. Përgjithsisht këto simptomat e alergjive stinore pranverore fillojnë diku nga fundi marsit dhe zgjasin deri nga mesi qershorit dhe kanë edhe një pikë tjetër të shfaqjes nga mesi gushtit deri në fund të shtatorit. Mjekja alergologe tregon disa këshilla të dobishme se si duhet të mbrohen ata persona që vuajnë nga alergjitë e pranverës. Më kryesoria është që të evitohet dalja në ambientet e jashtme në momentet kur poleni është në pikun e vet në ajër. Dhe kjo periudhë është diku nga ora 10-12 paradite deri në mazdite kur bie musgu, që poleni për shkak të rëndesës dhe lakështirës bie në nivelin poshtë rrugëve të frymarrjes. Duhet evitojmë që të mbajmë hapur dritare, dyert gjatë kësaj periudhe kohore. Dhe mbi gjitha, për personat të cilët janë në qarkullim me makinë që ndodhen jashtë, nuk duhet të udhtojnë me xhamat e dritareve të makinës të hapur. Tjetër mas mbrojtëse mund të jetë që mund të mbajmë maskën, nëse jemi shumë alergjik, që kemi simptoma të rënda, ose mund të majmë edhe syze për të evituar kontaktin me polenin. Shplarje me ujë të bollshëm të pastër, disa herë gjatë ditës, nëse jemi detyruar të punojmë në ambientin e jashtëm. Për të kuptuar nëse një person është alergjik, mund t'i nënshtrohet një testi që tregon edhe dhojet e alergjive.